Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Krisja me Sarën dhe Lori Hoxhën, Arbana Osmani reagon për herë të parë. Marrëdhënia mes Arbana Osmanit dhe trashëgimtarëve të Top Channel-it është bërë kryetemë e mediave online gjatë ditëve të fundit. Gjithçka filloi me mungesën e postimeve mes vajzave në rrjetet sociale dhe më pas me mungesën e Arbanës nëpër evente të rëndësishme të Top Channel dhe jo vetëm. Mirpo ditën e sotme Arbana ka postuar foton e parë në ambientin e Top Channel duke u marrë si një reagim pas kaq shumë heshtjeve. Kjo foto e erdhi pas publikimit të promos për edicionin e dytë të Big Brother VIP, ku vureset gjithë ndjekësit kërkonin sërish Arbanën si moderatore të programit dhe asnjë tjetër. Kujtojmë se edhe pas kësaj fotoje nga Arbana, sërish veprimet mes palëve tregojnë se marrëdhënia mes tyre nuk është ashtu siç ishte më parë. Shkak për këtë përfitet të jenë pak kënaqësitë e Arbanës ndaj rëndësisë së madhe që po i jepet Bora Zemanit në Top Media, e gjithashtu fakti që Arbana dhe Eduardi kanë pranuar ftesën për të bashkëpunuar me RTS-n për festivalin e këngës. Madje së fundmi Eduardi nuk ka zgjedhur Top Channel për promovimin e filmit të ri Sofia, por ka zgjedhur Eurovisionin. Siç duket, Eduardi dhe Arbana janë të pakënaqur, pasi puna e tyre e madhe ndër vite nuk po vlerësohet aq sa duhet, dhe po jepet rëndësi thjesht lajmeve dhe portaleve që flasin për Bora Zemanin.